Ambaj men si sot ishte vajza 15 muajshe, vajza quhet Riga. Ishte një ditë e zakonshme për ne, ditë e punës, ditë e premte. Pritnim ti për mbledhim obligimet e ditës dhe të përmblidhemi në shtëpi. Edhe në një moment vajzën e mori gjumi. Dhe ne po ashtu edhe në ushtrim të pushëm gjithë. Për një moment, si kur vajza nisi të përpëlite në përshtrat rënkonte, kishte një siklet, edhe unë me njëherës, si nën, unë ngrita në këmbë, e shofë që vajza ka temperaturë të jashtëzakonshme, ishte e nxehtë, dridhështe e tëra. Vetëm një moment i them burit, ngreu nga shtrati, të qenë vajzën shpejt e shpejt në mjek, sepse ajo asë sytë nuk po i hapte, ishte e molisur, si kur kishte marrë një ngjyrë të ndryshe nga përditshmëria. Ishte një situatë e jashtëzakonshme, nuk mund as ta përshkruaj. Aq e trishtuar, sikur po më humbte vajza, E morëm veturën me shpejtësinë e dritës, nuk di si kemi mbri në spital. Mjekët i vunë serum rigës vajzës, edhe vajza filloi pak të qetësohet, megjithatë pastaj i bën dhe analizat e duhura. Të jesh nën nuk është as pak e lehtë. Mendoj se sado që ne mundohemi të bëjmë më të mirën për fëmijët tanë, asnjëherë nuk është e mjaftueshme. Sigurisht se gjatë jetës ata do të kenë sfida të ndryshme dhe sëmundje të ndryshme padyshim. Dhe mendoj se mënyra më e mirë për mbrojtjen e tyre është vaksinimi. Disa gjëra janë jashtë kontrollit ton. Por me vaksinim të rregullt mund t'i mbrojmë fëmijët nga sëmundjet infektive si fruthi, rubeola ose shytet. A e keni mbrojtur fëmijën tuaj?